E përmenda historinë e Karl Gegës, sepse ka jetuar dhe vepruar në Austri, dhe prandaj e dim se duhet të kesh ekspertizë të madhe për të ndërtuar projekte të mëdha hekurudhore në botë. Prandaj, shfrytëzoi rastin sot dhe ftoi kompanitë austriake dhe qeverinë austriake dhe kompanitë austriake që të na bashkangjiten në projekte infrastrukturore që përfshin edhe hekurudhat, të gjitha në harmoni me agjendën e gjelbërt evropiane. Si që dini, duam të ndërtojmë hekurudhën Prizren-Durrës dhe na duhet ekspertizë teknike, sikurse ajo e Karl Gegës. Dhe pse jo ta edhe ta emërtojmë linjen hekurudhore Prizren-Durrës hekurudha Karl Gega. Për kushdo që nuk e di se si të investoj në Kosovë, si të bëj biznes në Kosovë, unë mund të them se këtu do të keni një pasyr të qartë, pra një pasyr të qartë të bërisë biznesit, si pas raporteve ndërkombëtare, Kosova është vendi është prej vendeve më të mira për bërje të biznesit. Në qoftë se keni qenë hezitues deri tani për të bërë biznes në Kosovë, mund t'ju siguroj se shumë prej faktorëve kryesorë kanë ndryshuar dhe Kosova është bërë mjedes shumë më miqësor për bërje të biznesit.